Unë do të thosha që në fillim që ne duhet të jemi krenar madje për historinë e mesjetës, se bëjmë diferencën me vendet fqinje dhe me popujt fqinj. Shqipëria ka një histori mesjete jashtëzakonisht intensive dhe që është e dëshmuar me dokumenta si asnjë popull tjetër thash. As grekët nuk e kanë mesjetën, si që kemi ne, as sërbët nuk e kanë të tjilë, lë pasaj bulgarët. Po pse ata kishin mbretërira, sërbët, për shumë? Ata kishin mbretërira, por mos haroni që ne kemi qenë, ta them qendre botës tani, do më akuzosh, do më akuzosh, por jo për meritën ton, por është, si të thua, që ishte vendosja geopolitike Shqipëris në atë kohë që ishte pozicioni i saj duke pasur afërsin me kontinentin Europian, po themi me Europën perëndimore, me Italinë që ishte pararoja e perëndimit që shifte nga Bizanti, duke pasur atë distancën e shkurtër të lidhjes, 70 kilometrëshin e famshëm të kanalit Otrantos, dhe duke pasur rrugën Egnatia, që ishte, po themi, ishte autostrada, po themi, e botës njohur atere, se atere botë e njohur ishte Europa. Gjumezeu. Dhe në një kohë që ai, po themi, variabli geopolitiki i kohës, gjatë gjithë mesjetës, ka qenë që Roma e vjetër, duhet të ribashkoj me Romën e re, që ishte Konstantinopoja, pra perandoria bizantine, ose ish perandoria romake lindjes, duhet të bashkoj me nënën e saj që ishte Roma e vjetër, që kishë kryeqytet Romën. Dhe kështu është historia e madhe e Evropës, mesjetare, është pikërisht me sulme që bënte fillimisht perandoria bizantine, e forcuar me Justinianin ton, që ishte një perandor i lirë nga Shkupi. Ky ishte Joni. Ishte perandor i lirë, është që nga bashkosit e ti, historianët, ka pas historian dhe atere, të cilët e kanë thënë një gjë të tillë dhe njifet nga shkenca, pa dyshim që ishte, nuk ishte slav, se s'kishin arë slavët akoma. Ishte i lirë, pra, ishte nga qartë. Shkupi. Kështu që nga me Justinianin, ai që i pari ndër perandorët e lindjes, pa perandor bizantin, i cili tentoi dhe pushtoi Italinë. E ripushtoi e bashkoi përsëri siç ishte para 2, 3, 4 shekujsh dhe krijoi një perandori unike, perandorin romake. Dhe ashtu e quante. Ne e quajmë perandori bizantin në historiografia moderne, por vetë bizantinët e quanin veten romak, dhe që një perandori romake. Rim. Autokratoria të Romeon, do më thënë perandoria e romakve, sepse e që një vazhdimësi, nuk e që vatje, një kam lezuar që deri sa u shkatrua Bizanti, komandat në ushtrin Bizantine jepeshin në latinisht. Në latinisht dhe Justiniani që veç bëmave të tjera, Justiniani ka dhe një rol të rëndësishëm, sepse ai ka botuar kodet e Justinianit, si të thua është të drejtën romake, të mbledhur, të klasifikuar, të organizuar në disa vëllime, në tre vëllime të mëdha, e cila sot përbën bazën e të drejtës moderne dhe në Europë, sot i kemi nga kodi i Justinianit, shumë gjëra të cila thua në kjo për të drejtën penale, kjo për të... Mirë, dakord, ne i kemi dhënë botës, si shpjegohet atëherë që mes dy qytetërimeve të mëdhaja, ati Helen dhe ati Romak, neve nuk ndritëm? Tani, qytetërimet e mëdha nuk janë për popujt e vegjel, që të ndrisin popujt e vegjel. Ja që të ndrisin ata vetë dhe popujt e vegjel, natyrisht, ata të marrin nga drita tyre. Ata mundojnë t'i asimilojnë. Ti asimilojnë në kuptimin, jo t'i zhdukin, nuk e thash në këtë kuptim, por në kuptimin që të marrin gjuhën kancelerisë, po themi, romakët donin imponuan në gjuhën e folur, në gjuhën e shkruar, imponuan kancelerinë e tyre. Bizantinët gjithashtu
imponuan greqishten bizantine për dhe dokumentat të gjitha janë në këtë gju. E edhe ata intelektual, po themi iliro shqiptar, edhe ata shkruanin në këto gju, se nuk i merte vesh njëri në gju. Kjo është, nuk është histori thjesht shqiptare, po ke popuj të tjerë të shquar shumë të lasht, apo jo, po them baskët, të cilët nuk ishin një gju të tyre të, po ishin detyruar me gjuën spanjole, ashtu si dhe sot. Me gjithë se gju të folur kanë gju tjetër. Kështu që kjo është, ne duke qenë në këtë, po themi, në një qendër, në një ku zhvilloi historia. Dy plakave tektonike, le të themi. Dy plaka tektonike, natyrisht përfituam, edhe këtë duhet ta themi, edhe pa dyshim, sepse ne kemi pas një mesje të ndriçuar. Jo, nuk duhet nisemi nga stereotip mesje, taj periudhe e erët. Nuk është e erët. Në historinë e Shqipërisë, ka arkiva pa fund, në Venecia, në Vatikan, në Raguz, në Kotor, që është këtu afër nesh, në Napoli, pa fund dokumentat të cilat gjelen për të shfrytzuar. Këtu është problemi pasaj politikave shkencore që nuk ekziston një politikë shkencore sot, apo jo, që në mënyrë të përgatitet kuadrat e duhur që të shfrytëzojnë, se ato nuk janë dokumenta që i lexon çdo kush. Po, që mund të blesh në bibliotekë. Duhet mësosh gjuhët speciale, gjuhët e vdekura, latinishte, greqishte, e të tjera, e tjera. Dhe ne kemi pasur, thash, shfaqje të një kulture shumë të lartë, po të them statutet që janë zbuluar dhe kohët e fundit, të dhënat ishin për statutet. Do në qytetet tona kryesore, Shkodra, Drishti, Tivari, Ulqini, Durrësi, kanë qenë qytete me statute. Statute ishin kushtetute e qyteteve shtete, që ishin që funksiononin si korpus të veçant. Flasin për, në periudën për para Skënderbeut, gjithmonë. Flasin në periudën për para, jemi në shekullin e 14, në atë kohë i kemi ne këto statutet, por ato janë të mrekullueshme, janë një dokumenti i mrekullueshëm dhe të japin panorama e një jete qytetare të rregulluar deri në detajet më të vogla.